Kancelarja Gjermane Angela Merkel ka deklaruar se qeveria e saj i ka bërë rekomandimin sa i takon hapjes së negociatave të antarësimit me vendet e Ballkanit Perëndimor. Në një konferencë së përbashkët shtypi me kryeministën serbe Brnabić, Merkel ka thënë se tani i takon parlamenti gjerman që të thotë fjalën e fundit. Aktualisht po vijojnë bisedimet në Bundestag. Në Gjermani është Bundestagu që duhet të bjerë dakord për të filluar negociatat e antarësimit. Qeveria gjermane ka bërë rekomandime pozitive me specifikat e veta për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, por nuk mund të them paraprakisht rezultatin e vendimit të Bundestagut. E pyetur nga mediat, Merkel ka refuzuar të flasë në emër të vendeve të tjera si Franca apo Holanda. Nuk mund të them asgjë për vendet të tjera, ato shtete do vendosin vetë. Vendimi për hapjen ose jo të negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut pritet të merret në tetor. Deri më tani, në avantazh ndodhet shteti Maqedonas për shkak të arritjes së marrëveshjes së emrit me Greqinë.